mund të thajmë pse dega e vetëvendosjes në Shqipëri është kaq e dobët ende edhe pse është këtu, si më thënë. Po, ose mund të ishte një tjetër përgjigje lokale, pa nevojë të degës vetëvendosjes. Ose si një tjetër përgjigje lokale. Po, mendoj që një nga arsyet kryesore është edhe e kaluara jonë ndryshme, si më thënë, historike në këto vjet. Ne kemi pas një parti socialiste e cila ka abuzuar ose e ka përdorur, si më thëmë, të qënët e majtë socialiste, si ka ndërtuar një loj politike her pasere, që shpreson dhe e ka mbuluar, të pak të me retorik, me propagandë, e ka mbuluar pak të sektorin e të papërfaqësuarve, flasë për nanon fillimisht kur ishte ende në opozitën e parë me Berishën, pastaj problemet e tjera të mëdha që kemi krijuar neve, ndoshta kanë qenë të tilla që e kanë penguar përsëri këtë daljen e një partie. Nuk, domethënë, është dashur ardhja e socializmit në pushtet, ndërtimi i një oligarkie, një sistemi oligarkik dhe profilizimi kësaj partie si partie të pasurve që vazhdoi të njëjtën traditë që kishte lënë Berisha e çoi më tej bile dhe pastaj erdhi Berisha e çoi dhe ai më tej. Pra ne e kemi lidhur shumë politika e këtyre dy partive ka qenë shumë e lidhur me denoncimin e atyre fenomeneve që kanë qenë fenomene më përtej të majtës dhe djathtës, do thoja unë, domethënë se korrupsioni nuk është i majtë ose i djathtë. Pra merr pushtetin dhe vjet, por është thelluar më pak politika në atë që ky është një problem edhe i vetë sistemit, se kundërtojmë një sistem mbi konkurrimin dhe jo mbi frymën edhe të bashkëpunimit dhe të mbrojtjes publike, por kush fiton më shumë, gjoja sikur shteti bën arbitrin, pra që është formula neoliberale, po krejtësisht e deformuan Shqipërinë, sepse shteti s'bën as arbitrin, bën bashkëpunëtorin, është pjesë, është shteti i kapur prej tyre. Pra, duhet them që duke u kapur tek denoncimi i fenomeneve, individve, i liderve, neve kemi harruar se ndoshta një parti e majtë duhet të kishte ardhur bashkë edhe me një program të majtë në mbrojtjet publikës, s'ka dalë akoma sot, sigurisht kanë ndikuar edhe fuqia e madhe e këtyre që kanë kapur shtetin, që nuk kanë lejuar, që kanë kapur dhe mediat, sepse diku do krijohej kjo parti, do të kishte nevojë edhe për mediat apo duhet të kishte skenën. Mediat të janë gjitha të kapura nga oligarkia. Pra ka një sër faktorësh. Në Kosovë mendoj se Albin Kurti ka pas një avantazh që bashkë me projektin, si më thënë, e majtë, po themi, për a i, jo vetëm që denoncoj oligarkinë që bëhet dhe këtu, kur merë për, por ka pasur edhe idenë e bashkimit kombëtar, do më dhënë ku ka hyrë edhe një pjesë e UÇK-së që kanë pasur të ideja që kanë luftuar, pra edhe Albin Kurti është pak i përzjerë në programin e ti, por gjithsesi është i vetmi që në qovë se nuk devion, dhe mundet që të ndërtoj diçka kundër shtetit kapur aty dhe të filloj të ndërtoj një shtet që punon për njerëzit dhe jo për banditët. Kjo, në fund fare, ka që thjesht është puna. Akoma nuk kemi një shtet të cilin të ndjejmë se punon për ne. Në kemi një shtet historikisht, po thema, jo vetëm nga në këtë periud, që qartazi punon kundra nesh dhe qatë shikosh më qartë të punë, se sa si ta shikosh ku përveç e tek ikja e shqiptarve. Vetë ikja e shqiptarve është shenja më dramatike. Është një shteti që punon kundra tyre. Në qeverisën e ti të parë të shkurtër, ne pamë se si qeveria Kurti nuk pati shumë kohë të merre me problemet që premtoi të ndryshonte brenda vendit, që është gjithë ky shndrimi radikal që jep të shpresën që thoni ju, sepse u mbyt nga problemet që duhet zgjidhen marrëdhëniet e Kosovës me jashtë, kryesisht me Serbinë, po rrjedhimisht pastaj edhe me gjithë të tjerët që ulen në tryezat ku ulet Kosova. Sa pengesë e madhe është kjo?
për të bërë premtim ato që ai ka si kryesore. Besoj se është pengesë shumë e madhe, që nuk i vjen vetëm nga të tjerët, po i vjen ndoshta edhe nga vetja. Një mënyrë për t'ju shmangur atyre vështirësive që paraqet lufta e sistemit e kapjes së shtetit, është pikërisht vetë transformimi ose devijimi i politikës në këtë çështje ku mendoj se të gjithë pak a shumë janë dakord dhe kjo nuk do të sjellë ndonjë ndryshim të madh në atë që shpresoj unë në kuptimin e ndërtimit të një shteti më të mirë. Mund të zgjidhë çështjen e Kosovës, ndoshta ose mund të bëjë disa hapa përpara në raport me Serbinë apo mund të jenë ta qëndrime më dinjitoze që mund të japin pikë. Por në qofse nuk merret seriozisht me demontimin e shtetit të kapur, dhe sigurisht demontimin e shtetit të kapur e shikoj si një proces, jo një gjë kështu që mund bëhet në formë revolucionare, dhe kjo është pjesa e dytë e shkrimit tim pak a shumë, atëherë nuk jemi kërkund, mendoj unë. Kështu që kjo është vërtet një pikpyetje e madhe se ku do të përqendrohet Albin Kurti. Herën e parë nga halli ndoshta më shumë u përqendrua aty tek politikat e jashtme, që përmendët ju, tek raporti me Serbinë, sepse u krijua konflikti që deri erëzoi edhe nga pushteti, nga qeveria, nëpërmjet Trumpit, Kellnerit edhe atyre politikëve që tashmë njohim që synonin pak a shumë edhe ndryshimin e kufive. Besoj se gjithsesi mbetja tek çështja me Serbin nuk do të jetë në një sukses shumë i madh i Albin Kurtit. Sepse ajo do jetë një gjë që do kohë, do ketë shumë vështirësi. Por ndërka që ai kur flas për shpresë, flas për atë pjesën e parë që përmenda. E qarë. Shkojmë tani tek ajo rezervë që ju shprehni, që nisë që nga slogani krejt dhe drejt. Cila është rezerva e shpjeguar? Rezerva lidhet me faktin se slogani në një farë mënyre ka një përmbajtje populiste, që ose mund të apërdore, edhe pse unë nuk jam shprehur kundër populizmit, më shumë jam shprehur kundër populizmit si demagogji, pra. Por, sepse që të drejtojsh disa aspiratave të popullit nuk është gjë negative, por, kur sidomos, kur bëhet demagogji, ka një problem se e thjeshtëzon shumë politikën, në kuptimin që është shumë kollaj që t'i thuash popullit, të ndash popullin e mirë, me elitën e vetë të keqe. Dhe ti thuash popullit që ne jemi ata të mirët që më në fund po vim, po bashkohemi me ty, ose po bëjmë zëdhënë si ytë që të luftojmë të keqe. Këtu ka një thjesht zinë për themës, sepse e keqja nuk është thjesht të ke elita, se kjo elitë është votuar në këj popull, ka dalë në këj popull. Pra, armiku që ti po i tregon popullit që duhet luftuar në i farë kuptime, është dhe vetë populli veti cili duhet ndryshuar, duhet transformuar dhe njëkohësisht jo trajtuar si anblok, pra krejt ajo, si kur është i gjithë populli me ne dhe ne po shkojmë drejt. Sepse kjo të qonë pak të ekitet revolucionare që e merë pushtetin, të gjithë pushtetin sovjet dhe thoshtë Lenini dikur, gjithë pushtetin sovjet dhe dhe ta marim ne se ne e dim të drejtën, ne e dim rrugën se ku duhet shkuar dhe pra taj duhet i kemi gjithë pushtetet që mos të razohemi. Gjë që e ka kërkuar dhe Edi Rama, apo jo, me tepsin, nërmë banane. Me timone. Por gjithmonë kjo ka rrezikun autoritarizmi dhe demokracia, unë mendoj që është gjithsesi, jo ta unifikosh popullin, po popullit t'i japësh mundësi shpresë, popullit është i larmishëm, ka interesat ndryshme, pra është polifoni, nuk është një solisti vetëm që mere këldon edhe, por është një polifoni, ka shumë zëra, dhe është më e vështirë, ndërsa këshu është më e letë, dhe gjithmonë po të shikosh historitë e diktaturave edhe kur janë ngritur kundër demokracisë, për shembull dhe Hitleri, dhe Mussolini që kanë ardhur me një frymë kundër demokracisë, sepse ajo të bllokon, ajo nuk të lë të bësh gjëra, parlamenti vetëm bën llafe, thoshte Hitleri, dhe prandaj duhet aksion, dhe aksion duhet marrë ne gjithë pushtetit.
Kjo ka rrezikun, ka rrezikun e madh. Prandaj pa harruar principin e fuqizimit demokracisë, duhet bër, ndoshta dhe këtu programi është duhet jetë i hap pas hapshëm për të ndërtuar pra shtetin e të drejtës, njëkohësisht duke luftuar edhe atë që kapjen e shtetit. Kjo është gjuarësia e politikanit në fund fare, këtë duhet ta shikojmë sa do ta realizojë, nuk e di se kush ka thënë që në politikë gjenitë e politikës, da politikante zot, janë ata të aksionit, jo ata të lafeve. Janë ata që i kryen gjëra. Dhe të kryesh këtë gjë, mendoj se është shumë e vështirë, kërkon kohë, kërkon edhe mjetet të ndryshme dhe përpërsi politike. Në këtë kuptim e quaj shumë vështirë dhe në qofë se mendon se mund të bësh duke goditur thjesht një elit këshu pa kërkuar të transformosh, të ndryshosh dhe të kalosh pastaj në akte represive, do thoja që kjo mund të dëmtoj më shumë situatën, se gjithmonë këto tendencat revolucionare dihet që edhe pse mund të nisur me një ideal të mirë, të pastër kanë bërë që ajo e kaluara që ka qenë me shumë probleme dhe prej cilës dhe ato kanë lindur, të duket më e mirë se sa e tashmja revolucionare. Në këtë kuptim është vështirë që të mbash një frymë revolucionare dhe demokratike njëkohësisht, po jo demokraci popullore, siç kishim kohën e Berozës, por të kesh demokraci të vërtet, ku populli pra si thash ka shumë zëra dhe bëhet pjesëtar dhe jo tufë që të ndjek nga mbrapa për të goditur të fqit. Kjo shpresë në fund fare të bisedës, kjo shpresë që jep vetëvendosja në Kosovë, dhe ky bas që merë për sipër, pra për ta ndryshuar në mënyrë të ndjeshme realitetin, është shpresë nëse fitohet dhe ndikon po aq keq nëse humbitet ky bas edhe në Shqipëri? E para që do të them dhe këtë që reakcioni do jetë shumë i madh i gjithë këtij sistemi, si këtu dhe në Kosovë, për të mos analizuar këtë lloj shpresë. Kur them shpresë, nuk është se mendoj që do dalim me njëherë në dritë, po të paktën marrë një drejtim të drejtë, jo të gabuar, ajo drejtë që thotë Kurti, të shkojmë, fillojmë të drejtojmë çik atë rrugën e gabuar, të dalim nga rruga e gabuar dhe fillojmë një rrugë tjetër të drejtë. Dhe do ketë shumë vështirësi që lidhen me strategjia e këtyre vështirësive, pastaj se si pra mund të reagoj sistemi, dihet se në Shqipëri, edhe kur ka pasur në një tentativë, nuk di ta them tani, a ka pasur vërtet sinqerisht apo jo, Sali Berisha apo Edi Rama, kur kanë ardhur në pushtet në një tentativë, në flas Berisha në 2005, Rama në 2013, apo edhe kur u bë kryetar bashkie fillimisht, për mua ka qenë kapje nga sistemi me njerë dhe vënje në shërbim e sistemit dhe gjitha fjalet që këshin thëmë për para ishin demagogji, si shtash, për të mashtrim, për të marrë pushtetin dhe për të kaluruar sistemin, jo për të luftuar atë sistem për cilin unë shpresoj që të luftoj Kurti. Kjo që dhe këtu është, sa është individualiteti tyre i problem dhe sa është vetë sistemi i fort për t'i kapur dhe për t'ju thënë s'ke rrugë tjetër, këtu nuk dim t'i dalojnë, është përshkyrë ta t'i t'indash, të dyja bashkë mund tjetër. Kurti jep një garanci më shumë, mendoj unë, që ka një vendosmëri për të mos ju përkullur këti sistemi, për t'a ndryshuar, dhe zhgënjimi që thatë ju do t'ishte fatal një fakultimi. Pastaj mbetemi gjithmonë këtë teoria e rrëzimit të tunelit. Pra nuk dalim dot nga tuneli i errët, i rrugës gabuar, se ndoshta kjo është metaforë më e mirë për ta çarë diku dhe për të ecur. Por da zëm tuneli, do pra Kurti i oj i rrëzuar, si që rrëzuan, oj i korruptuar, i kapur nga të vetët, oj i pafuqishëm, nuk e di, do t'ishte një fatkeqësi dhe për Kosovën dhe për Shqipërinë, për të dy. E këtu pastaj mbetet edhe ajo që
kemi ne si faktor që gjithmonë kam qenë kritik, se do të ishte shumë rëndësishme që të kishte një mbështetje ndërkombëtare, por unë dyshoj shumë për këtë mbështetje ndërkombëtare, sepse në thelbin e vetë, ndërkombëtarët i kam parë gjithmonë që e kam pasur pak problem sistemi. Janë marrë me shkeljet e demokracisë, po me mediat, me këto, po a keni parë ju në e ndërkombëtarë që të ngrënë zërin për këtë lloj sistemi ku, për shembull, për kapjen e gjithë mediave nga oligarkët dhe televizionin publik që është shumë i dobët, ku vetë në Europë për shembull televizionet publike janë forta dhe ata që janë privat janë kompetitiv, po jo që të kapen siç janë përdorur tek ne, për shembull, ëh. Po se kanë ngrit njerëz si sistem nga ndërkombëtar me fortë, pak është më shumë nga shoqat. E të tjera çështje si këto, shikoni kulla që po ngrihen nga krimi, flasin pak, shumë pak për të parë se ku është ekonomia dhe ku po shkojnë, çfarë interese përfaqësojnë këto parti. Pse? Sepse në thelbin e vet mendoj unë që ky është sistemi dhe në perëndim, por sigurisht aty ka shumë më tepër shtetin e të drejtës, aty të pasurit që kontrollojnë shtetin, provojnë edhe avion, provojnë edhe Pfizerin vaksinën, apo jo, për rast nuk janë trafikantë dhe kjo ndikon. Sigurisht, pra kanë prodhojnë dhe e kryojnë mirëqenje, dhe kjo mirëqenje pasaj bëhet më e kuptueshme dhe ndërsa tek ne është degraduar ky sistem. Prandaj pretendoj që Kurti mundet të bëj gjëra shumë të rëndësishme dhe të ishte, është një përgjegjësi dhe shumë e madhe për të, bile duhet vënë për para përgjegjësisë në këtë kuptim, sepse humbja e kësaj shprese është një gjë që do t'i mbetet dhe atia në koshient. Më mirë të mos i hy farë asaj punë. Ai pashin deklaratë kishte bërë që s'kemi ndërmend të pasurojmë, do mbetemi shqiptar. Po. Jemi në fund një batutë mbyllëse Lubonja. Po pak a shumë kjo ishte, besoj. Ajo shpresojmë që do t'i qëndroj fjalëve që ka thënë edhe do të ketë kujdes, do të ketë kujdes demokracinë gjithsesi. Edhe rreziku nga vetvetja, nga fashizmi brenda nesh, siç do të fukoj që e kam përmendur edhe tjetër. E këtu do jemi, pse do merremi gjatë me këto diskutime për gjatë këtij viti. Po i rrojmë sukses. Pa patjetër. Faleminderit. Faleminderit atyre që na ndoqën. Vjen me një